Adhuruesve të kajakimit u kishin bet vetëm kujtimet. Me dekada, ky sport nuk u zhvillua në Kosovë, sidomos në Mitrovicë, ku e filluan të parët pas luftës së dytë botërore. Megjithatë, të dielën, kajakët u kthyen me shkas në bregun e lumit Tibër. Mitrovica në të kaluarën ka qenë një lloj barthame e kajakut e kajakimit në Kosovë. Dështëm me vlerësu këtë qytet për t'ja kthy namin e dikurshëm. Përpjekjet për ta kthyer namin e nisën fëmijët. Pas tyre ishte edhe ekipi emergjent. E garën po e ndjek edhe kryetari i komunës Agim Bahtiri që nuk e lëshoi këtë rast për t'u lavdëruar për kushtet që ofron qyteti për këtë sport. Ka dhe interesim të gjithë qytetarët, po edhe të pjesës e notimit, po dhe peshkimit, edhe mbajtës e garave të ndryshme në këtë liçe, të bukur që kemi ndërtuar. Ndonëse që një dekadë nuk pati garat të tila, interesimi duke të jetë mjafti madhë. Nga shumica e qyteteve të Kosovës, ka garus, kajakus të moshave të ndryshme. Garuesit janë të lumtur që sporti që zhvillohet mbi ujë u rikthye. Ky sport është shumë i rëndësishëm për shëndetin e njerëzit. Kryesisht është sport që godet pjesët e gjymtyrës të sipërme, duart dhe krahët. Të të njëjtit mendim janë edhe fëmijët. Gjëja më e mirë është se mund të shohësh gjithçka përreth ujit. Është sport shumë i mirë për mentalisht dhe fizikisht. Krejt në fund, përveç mirënjohjeve për fituesit, të tilla ju dhanë edhe dy veteranëve të kajakimit, Skënder Ramazhiku dhe Remzi Jollës.